Dobar dan. Iskreno žao mi je što nismo pobedili utakmicu protiv Tirane, jer mislim da nam je ovo najbolja utakmica u zadnjih godinu i pol dana koliko smo ovde. Čekaj, honestly, it's very pity that we don't take points out this game because it's one of our best performances. Sinqerisht që është për të ardhur keq që nuk morëm pikë në këtë përballje me shkuar me Tirana, sepse ishte një nga paraqitjet më të mira që ne kemi bërë. Të gjithë punuan mirë në ndeshjen e fundit dhe vetëm gjë që mungoi ishte goli, por do të vazhdojmë me këtë ritëm dhe do të na shpërblehet mundi që ne bëjmë. E falenderoj Kristin për paraqitjen që bëri kundër Kukësit kur Zogovic nuk ishte, dhe ai është një djalë që ka talent, ka të ardhme dhe do të bëjë shumë mirë në të ardhme. Ne jemi në ndjekje të vendeve të para dhe synimi jon është që për të ngritur sa më lartë të mundur, ne duhet ta fitojmë të ndeshje. Duhet të jemi shumë të disiplinuar dhe kemi sigurisht që shkojë gjatë deri në fund kampionatit, por nesër është një mundësi më mirë për të marrë fitoren edhe për të marrë 3 pikë gjithashtu. Në përgjithësi kemi merituar më shumë nga takimet tona për të marrë më shumë pikë, por realiteti është kështu që jemi në vendin ku jemi aktualisht. Duhet është ajo që tham çfarë, që duhet të përqendrohemi në të tashmen, në paraqitjen që ne do të bëjmë. Dhe pastaj kemi kohë për të menduar edhe për të ardhmen dhe ku do të jemi në renditje dhe gjitha gjërat me radhë. Kemi sigurisht kanë lojtarë që kanë ikur nga sezoni i shkuar dhe kemi marrë lojtarë të tjerë cilësorë. Kur bëm analizën e që kanë bërë performanca të mira, kur bëm analizën e ndeshjes me Tiranën, e vëmëre që gjithashtu që ne ishim në gjendje të ishte përballen me ta, ndoshta të luajmë edhe më mirë se sa ta. Dhe vetëm na duhet që ta zhuajmë topin, por të ta çojmë në rjet. Më pas, nëse do të vazhdojmë kështu, do të marrim dhe fitoret, do të arrijmë synimet tona.